Përshëndetje profesor Berisha. Mirë se ka ardhur këtu në Mirëdit. Përshëndes të gjithë mirëditorët. E më duken krejt si mi pas kushinit parë dhe kushinat parë. Për fisnikërin, për burnin, për karakterin, për fuqin, që të regojnë, po i kemi pas e po i përsëris, e nuk do t'ilshojmë sa t'jemi gjallë. E do t'ja u trashikojmë dhe brezave që vinë. Unë doktor Berisha vinë nga një familje për ndjekë me politike. I djegu, një pjeku, i ndërnumi, masakrum me burgimi, 27 vjetë më ka bo lala, i thëmë lalu, në babës temë ka, deki pa fati. 86 vjeç. Nuk do të zgjatem shumë, se dunë gjithë me e folka i germë, po me atë lullin nga këtë anu pakte. Si doktor që je, e shkenca është bile jo, thjesht, kësisht, du ta kishe vizitu i herë ashtë men asa. Për zotën nuk jam të bon shaka, po ta sugjeroj një gjanë si në mush mja gjithë diagnozën me e mërthën i herë, merë banë mos me në alë në shafë se a e na dulë spesë i kesh. Se ka spesë asë, po jo shashtu më qatë fejë. E fulli merë e gjali hujë. Në lumë gjoja, në adullë ma kesa e sandërlashe, se zbanë robi, i zotë i shpijis, me mëtë robë të shpijis, që është në më hondë, nuk ka bo vakej. Se mëra pa robë të shpijis, hikin kretë, thejnë e kushin e vivenë zarë shpijis, e dalin në s'ka burnonë si hulma. Ta është ti, na mërti doktor, përshysh 90-ën e nishin, dhe mund jam themelu si partiz demokratike, a që në krahin në fanit, ma zotnin që foli i pari pashgjokën, ata mi kanë padhan letrat, e unë merdi e habishme, se shysh me formu seksionë, po hajt të mësu germa, e u bonas në i farë specialisti. Kim fitu thell, kimi ne, kimi hum, nuk do të thot, se hume e ne mu dërzu. Në ti u dërzove shpetat, ke bëndë, ke kërku falje, të kemi falë. Shtash për zote në akera andorë, të kemi marrë pengë, nuk të lëshoj mo. Shma si e këthuj një herë në shpinë e madhe, na do të njegim kamakams. Ka do si të shkëjsh, këtu nuk ka nërda shkodron, as lëgjnjon, as dibron, as kuksnjon, shta janë mërditor dhe janë oj ka tanë mjërdist, janë e florini 100% karat. Nuk ka, dhe shta nuk levizin nga i shtikomi, i ke kështu të garan. Shta. Kemi në monë në përshpeja, bolë kemi, kemi jashtë të edhe. Ju përshëndes të gjithë demokratët mjërditor, të përshëndes Sali Berisha me gjithë shpirë. Roft partia demokratike, e jona. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.